Mirë se takoj me mistë dashur të Klan Kosovës. Këtë pas dite, në emisionin tonë, do të flasim për një produkt shumë inovativ, i cili quhet Hello, e për cilin kemi pas realisht muaj më pare dhe një kronikë të realizuar mbi idenë e produktit. Ky është një produkt inovativ i cili shërben për komunikim, ndërsa më shumë për produktin, do të mësoni vetëm pas pak nga studioja jonë. Për fillim, unë ju ftoj të ndiqni dy prej kronikave të cilat do t'ju shoqërojnë këtë pas dite. Ne shohim se për çka bëjnë fjalë këto dy kronika. Pse qytetarët kryen shtigje të egra të ecjes në përparqe? Cila gjuj përfshin fjalori pamor të rigjuhësh nga Jean-Claude Corbeil? Po janë vetëm dy prej kronikave, do të kemi edhe të ftuar në pjesën e dytë, flasim për një festival të grafitit, por gjitha vinë vetëm pas reklamave, sepse në pjesë të parë flasim për produktin Hello, të cilin e kemi prezentuar muaj më parë në emisionin tonë për anë të një kronike, të cilin produkte kemi në studio dhe do flasim më shumë me për këtë produkt me Mimoza Bytyqi dhe me Metali Shaqiri. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Tërë kjo është një pajisje videokomunikimi themeluar nga Solaborate, një kompani shqiptaro-amerikane nga një motër dhe vla. Mimoza është motër Alabinot Bytyqi, themeluesit të organizatës. Na tregon më shumë për historinë e kësaj pajisjeje, e cila është mëse nevojshme në ditët tona kur videokomunikimi është kaq i shpeshtë. Po, pa tjetër. Sa i përket kësaj pajisje, para një viti, kemi fillu zhvillimin e kësaj pajisje, ku në treg nuk ka ekzistu një pajisje tillë, që e bën një zgjedhje të problemit sa i përket pjesës të komunikimit. Ne si kompani Solaborate operojmë në vendet në lokacionet të ndryshme, në tri lokacionet ndryshme dhe ka qene nevojshme pa tjetër komunikimi ditor brenda ditës dhe nuk ka pas diçka tillë që ka mujtë të na zgjedhë një problem tillë, ose kanë qenë, po kanë qenë qaq të shkyqura dhe s'kemi mujtë me bo komunikimin mënyrë produktive. Ideja aty ka linë, do me thanë që të gjitha komponentet për të realizuar një pajisje tillë ka egzistuar në treg, edhe kemi vendos të zhvillojmë një pajisje tillë. Mandej, lancimin e kësaj pajisje e kemi bo në Kickstarter, që është një website ku bëhet lancimi produkteve që ende nuk egzistojnë në treg. Dhe të gjitha ta adhurusit e teknologjisë së re, që nuk ekziston dhe më thonë e treg, janë për kras të kësaj pajisje. Ne fillimisht kemi... Se vetëm përbërë, sa ka bli shumën në Kickstarter, hello? Po, fillimisht ne kemi kërkuar për mjetë e dikur një mbështetje prej 30.000 dolarësh, por kemi arriti mbledhi më shumë se ofër gjysë milioni dolarësh në Kickstarter, që ka qenë, do me thonë, një shumë më shumë se që ne kemi pritë dhe një sukses i mjaftu shumë. Me ditra fesh më shumë se që keni mendu. Nëse realisht të shohim, ne bëjmë komunikim vizual me anë videos, me anë shumë programeve, me anë Facebook, Viber, Skype, i kemi gjithë këto programe. Cili është advance e mira e këti produkti, cila të ndihmonë që të kesh një komunikim më të mirë, sësa të përdorësh thjesht një lidhje me Skype në konferencën tënde? Po, që i përmendë zakonisht Viberi, Messengeri, Facebookit, e këto tjerat, këto janë zakonisht më shumë për përditshmëri. Do më thonë, ajo që ka ofron Hello, edhe platforma e Solaborate, do më thonë, e ofron mundësinë e komunikimit edhe kolaborimit, do më thonë, mes zyreve. Që nëse je duke majtë një takim, do më thonë, me një ekip që është remote, atëherë të ofron mundësin për me bërë një screen share, të ofron mundësin për me kolaboru, me dërgu fajla me së kolegve. Edhe ajo që ka e fuzgjizon, dhe më thonë, mas shumë të jellonë në këtë pikë, është dhe më thonë ato aftësit e kolaborimi që i ofron platforma e Solaborate. Si funksionon? Përshuam që është e vendosur në ekrane, a që ka nevojitet për me funksionu Hello? Konfigurimi Hello është shumë e thjeshtë, dhe më thonë, gjithë qka vjen në kuti, kure blen pa isin Hello, me kuti do më thonë shoqënohet adapteri rrymës, këtë qka duhet do më thonë duhet me fut në rrymë, e HDMI kablin do më thonë për me lidhë me televizor. Tash, qka e bënë do më thonë edhe matë mirë, është se kjo është do më thonë edhe një smart box, që është do më thonë një kuti e meqme, edhe nuk ka nevoj me pas TV-në smart TV, me po një televizor i thjesht që ka për kraje për HDMI cable, dhe më dhënë mund është me lidhë dhe me fillu me përdorë. Kërimi të po anë shambu i të... Për me konfiguru, dhe më dhënë vetëm nevojitet me lidhë me Wi-Fi, ose me kabel, dhe më dhënë të internetit,
e lënë emrin e pajisës edhe e gjenon një QR kod, e skenon me përmes kamerës edhe mundesh me fillu me përdor. Fillon me përdor, kryesisht po shohim shaguj të ndryshëm të përdorimit, po shohim edhe përdorim nga personal, por kryesisht është e fokusuar për komunikim biznesor, mendoj. Jo, në fakt, kjo është e përshtatshme për bizneset vogla, të mesme, apo dhe të mëdha, po njëjtën kohë është edhe për përdorim personal. Si që se ki edhe me Metalia, është për videokonferenca sa i përket bizneseve, bën live screen sharing, është live broadcasting, është me bot, një të nko e komandon edhe me zë këtë pajisje. E supportojmë edhe aplikacionet aktuale, si që është Facebooku, Viber, Skype, Business Skype, po ashtu Cisco, WebEx, edhe shumë pajisje tjera momentalisht që eksistojnë në treg. Përveç asajna, e kemi edhe supportimin që e bojna, apo integrimin me Alexa, që do me thanë mund është me përdore edhe me zë, edhe me komandu këtë pajisje. Komandu me zë që është... Edhe si që përshif një këtë vetë, përdore për sigurim, do me thanë e ka edhe mundësin me përdore për sigurim, apo për monitorimin e fëmive kur jeni larkë tyre, apo dhe ka përshpe shtepijake, si kumë kitë rast, sa realisht ka pas interesim, fillimisht në Amerikë, vre atje ku edhe ka lindë kretë ideja dhe më pastaj në gjithë botën, sepse është në shitje besoj në gjithë botën. Në Kickstarter kemi marrë, do me thonë, për kraje nga gjithë bota, ka qenë globalisht. Numëri ma i madhë ka qenë prej Amerikës, po kretë globalisht gjithë qytetë mund do me thonë që egzistan në vend apo në këtë botë, e kanë bleka një pajisje, ose ma shumë. Momentalisht, pas Kickstarter, kur kam baru kampanja në Kickstarter, kemi dalë edhe Indiegogo, që është e një ta ngjashme si kur Kickstarter, është website-in gjajshëm, edhe atje të jemi duke marë porosi tashë në momentin që jemi të e folë dhe vazhdojmë porosia, po të njëtën kohë e kemi ju zhvillu edhe store online që e kemi, që mund është me vlesë së laborate store, mund është me bo edhe pre-orders atje. Produkti vjera dhe në Kosovë, në shtëpitura, nëse dëshirojmë me bëja, po jo. Sa ka pas shqitje në Kosovë, më mëndoj jo me shifra, po a ka shqitje në Kosovë, ka fillu kosovarët, bizneset kosovarës, e qytetarët kosovarë me njoftë produktet? Po zakonisht duhet në këto kampanjat e Indiegogo dhe Kickstarter, ma shumë do dhe në jenë prezent entuziaste, do më thonë, teknologjijës, po jo do më zëshmërish teknologjijës, po do më dhe gjitha ata që dojnë me investu me një produkt që është si ide, edhe do më dhe në kanë mundësin, do më dhe në një investim që e bojnë fillimisht, me marrë me një qmim produktin final, me një qmim ma special. Fatë mirësish, do më dhe në ajo që në ka bo përshypje ma të muadhe, është se në gjitha rajonet tonë, do më dhe në shqiptare, ka pas, do më dhe në përkraje shumë të muadhe, dhe gjatë kohës kampanjës, mirë po dhe tash, kur do më dhe në është në porosi e sipër. Dhe ne kemi pas një interesim, një herë kur është lancu projekte në kohë, kur e kemi realizu kronikën prej atëherë, kompania vetë se ka fillu me marë bonuset saj, ndër të tjera është edhe shpërblime i fundit që keni marë në Tiran. Besoj që edhe kjo është një pjesë e vlerësimeve tua, pa marë parasysh se po merë një vlerësim global. Keni fituar inovacioni i vitit, qarë ndjenje ka qenë kur e keni marë dhe çmimin që e kemi në studio? Ka qenë një vlerësim shumë i mirë, i falenderoj, do me thonë ICT Awards edhe gjithë komunitetin e teknologjisë për këtë përkraje, është natyresht për neve dhe për stafin një motivim ekstra që nga bënë edhe me shku ma shumë e punu edhe me ardhë me produkte edhe me treja edhe me tutje. Qka aktualisht po bënë kompania, produkti ka dalë në treg, po ka që shumë avancim dhe ka që shumë kërkesa, jeni ndalur me Hello, apo keni filluar të punoni vetëse në produktet e tjera? Jo, ende nuk jemi ndalur, kjo pajisja Hello në fakt që tash për momentin është në prodhem, ku bëhet prodhimin në Kinë, edhe kemi stafin atje që e bën prodhimin, edhe momentalisht jemi të e bën dhe prodhimin edhe shpërndarjen e Hello's për të gjithë këta mbështesit që nga kam mbështet në Kickstarter edhe Indiegogo, edhe po vazhdojnë në mbështesin në për Indiegogo dhe si që sekom edhe në Collaborate Store. Për ndryshe, përveç kësaj, jemi të punu edhe disa produkte të reja,
të reja, që po për më shumë flasim, ndoshta kur bëhet lancimi i tyre, po ne si kompani nuk po ndalemi, do të thonë po jemi të punu vazhdimisht edhe të zhvillu produkte tjera, përveç asaj, platformën Solaborate edhe Hellon jemi të e avancu gjithë të herë, e më shumë. Gajla Binodin për shumë e disa herë në kronikë, nuk ka mujtë me qenë në emision përshkak që është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ka fillu historia e Labinotit, ka studiuar në Amerika, po këtu si ka mbrit dheri të kë produkt dhe dheri të kë sukses i madhe ti? Gjatë luftës, në vitin 1999, ne si familje jemi shpërngullë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë dhe Labinoti kemi qenë shumë të rinë moshën e re, atëre kemi vazhdu shkollimin atje në Amerikë, ku edhe karjera ka vazhdu atje, pas disa viteve që kemi bu karjera atje, Labinoti ka ardhë me idejnë e zhvillimit të platformës Solaborate, ku ju kom përkra edhe në kësa ideje, ma ndeje kemi hapë kompaninë, dhe me thonë atje, Los Angeles në vitin 2011, pas një viti kemi ardhë këtu në Kosovë, edhe kemi hapë kompaninë këtu, ku momentalisht jemi dikon 60 punëtorë në Kosovë. Si ndihet me gjithë këtë sukses, sepse edhe ju të reguat më herët që nuk ka qenë e pritur, ju keni kërkuar një shumë minimale për 30.000 euro dhe keni mbrit gjysmë në milioni. Si po e përjeton krejt këtë fazë të suksesit? Shumë mirë, në fakt, jemi shumë knaqën, që thash është një motivim shtesë për neve, edhe kjo për në apon që me vazhdu ma shumë punën. Sa i përket, jemi shumë krenarë, për çmimin, për krejt arritura deri më tash, e sidomos për stafin. Krejt kjo punë e madhe që e kam bo, shko një falenderim shumë i madhe dhe për stafin. Ka pjesëtar në staf kosovar në stafin i Labinotit, apo janë? Po, të gjithë këto... Të gjithë janë Kosovë, në Amerikë? Në Amerikë i kemi disa shqiptarë, po. Edhe ati janë disa shqiptarë. Edhe në Kinë, për momentin i kemi disa kosovarë që kanë shkru... Edhe në procesin e prodhimit. Pajisjes, sepse ka qene para e lojt të tilë, keni ndo një konkurent dire më tash apo ju? Ka, dhe më thonë, tash në tregun e komunikimit dhe dhe më thonë problematikës njët, jona dhe kompani dhe më thonë matë maja, ato njës prej Cisco's, prej Microsoft, prej Zoom, dhe më thonë, jonë do zgjidhje tjera që mirë po, ajo që ka e veqonë matë shumë të i dhe më thonë Hellon, nëse e mendonë dhe më thonë Hellon, mbra pasuaj është dëmëdhon një platformë gjigande që ofronë dëmëdhon komplet këtë zgjidhjen e komunikimit. Fandë prerjet e mërzeqme sidomos në një konferencë besoj që është... Korrekt, po edhe është dëmëdhon kualiteti i lartë edhe dëmëdhon shmimi i ullë që e ka në trek. Me qëfar kualiteti është nëse fotografia të cilën e marim? Hello ka dëmëdhon 4K kamera edhe ka dëmëdhon mbra për para i ka 4 mikrofona cilë të mundësojnë dëmëdhon edhe për i distancës më të lartë me unë një, dhe më thonë, kjartë zoni i audiencës. Do të vinë është të pituaj, nëse përositin me qëfar qmimi është në tregë pajisja? Gjatë kikësarë kampanjës, i këna pas me qmim special për gjitha ta që, dhe më thonë, e kam përkra, dhe më thonë, idenë edhe produktin, ndërsa ta që, dhe më thonë, retail price është edhe $300. 300 dolar, mund të keni hello në shtëpin tuaj, ose nëse jeni në një biznes në zyrën tuaj, unë besoj që do t'ju lesoj shumë komunikimin, bitë gjitha mund të përdoni për shumë forma, si që pa me dhe kretë kohën në video, ka shumë arsye për të pasur hello të në shtëpit e se cilit. Unë ju falendroj shumë, e kemi një emision më të ngarkuar, së unë të kemi edhe më shumë tëftuar, po besoj ishte një përmledhje e produktit. Falendrit shumë për kohën. Falendrit për ftesën. Po shoqëroni drejt për drejt me programin e pasdites në Klan Kosova. Pjesa e dytë është e rezervuar për videot nga bota, cilën e fillojmë me diçka të re nga Google. Çka sjell Google kësaj here? Google tash e ka pasë se ka konferencën që mojnë zdo vjetë, është Google I.O. thyrët. Qka ndodhër është që është konferencën prezentohë është në shumë pajisi, po të regën për avancime softwareike, teknologike që i kanë bu. Tash, kësa e radhen e ka të bëjmë një pajisi, po në fakt është për pajisit me syzet virtual reality, që i ka bu në bashkëpunim me HTC Vive, pra është një pajisi që s'ka me pas nevoj për telefon për dalim prej të kaliumës që i kemi pas, ka qenë Google Daydream, dhe a përshisht këto levizje që mi bënë, për me funksionu këto, zakonisht dhëtë me pas kamere në qoshet të dhomës, edhe du të me qenë një hapsin. Këta e kam bu pajisin që me ditë këto levizin, në bas një senzore që pe qujnë World Sense,
Si që po, edhe s'ka nevoj asë për telefon, nuk ka nevoj për ndonjë kompjuter, vetë ka soft, e ka pa IP bjen hardware mrena, është i përbanë për i software mrena, edhe vetë këti senzorit që të ndimon edhe mundesh me përdojnë në VR. Ta është të sa kushtën qyrë që ka ndodhë me ta, endë së është regu. Përse jo është prezentu vetëm konferencë. E po, se zakonisht këto konferencët që ka të që të prezentojnë ta është, te krejt dalin fund vitit. Kështu njëtë, po ashtu ka dalë, e kam prezentu edhe programin e rritë Androidit, që është Android 0, që kome qenë, po thuj që kome qenë shumë programi mirë, kanë të regu disa gjana shumë të jeshta që përshemë, kome të shtu bateria gjatë ditës, kome qenë shumë telefoni më i shpejt, kome funksionu në thelë kështu pak më mirë, alë normal në design shumë pak ishë ndryshu. Po ta është dajmë varët për kompanive të cilë të keni, kjo bëtë fjallë për stok Android. Që ka ndodhë interesantër që kërë si pajisit është tjera e parë që kemi diçka të tilë që e vrenë momentin vendin ku je në bazë vetëm dhe vizive, pra si stashaj senzori e ndimon që me ndodhë një gjë e tilë. Dhe shko, mundë me shku... Shko të dyta, të shohet që kemi të videoja e dytë përsat prej kësoj risien nga Google. Të video e dytë, që ka është interesantë, është të kemi një video nga National Geographic. Në këtë rast është një ishull, që është shumë i vogël, është diku në Britaninë e Madhe. Po kjo ishull e ka pas vetëm një dru. Një e ka pas, dë vetëmin. Qërë të arsa është i gjithë dru. Dhe ka qenë një vend vulkanik, që kuptohet, nuk e ka pas një... s'ka pas ekosistem. Edhe në fakt është një shkencëtar, është teksti që përshkruan, vetëm një dru e ka pas, vetëm një. Një shkencëtar që ka bërë, Joseph Hooker, i cëllë në shekullin 19, para më nuk, ka qenë i pari njeri që ka bërë, e ka kapru kështas, kapru drojnë në këtë hapsirë edhe ka bu ekosistemin artificial që është në shekullin 19. Pi bjen që është hera parë, kjo ishull është shembulli parë e një ekosistemi artificial në një hapsin të këtilë. Gjikon, të... Bash, pa nuk krejtër që ka fillu nga pak, edhe ka marë. Ka fillu, ka marrë jetë. Kjo normal është edhe një api videove që kanë tregu në National Geographic, kësë që është mundër edhe me kalu edhe në Mars, të njëtë në gjahë me apliku. Po është interesant e fakti historisë që është në atë ko, shkencëtarit Joseph Hooker i ka arranë në ndërmend që mundër me kriju një ekosistem artificial, që në këtë rast i bjen që jo me qëllu aty, po mundër të prej fillimit duke mbjellë pëmë, dhe duke pru kafshë të ndryshme mundet me fillu me pas jetë shumë normalë. Ta është me e përshuhem pas... Në një ishull shumë të bukër është shumë ndryshme. Këtë kësaj kohë që në qka është shëndru, ishull i përshuhem sa gjirëbrimi, është krejt më bas të një një rjutë, vullnetit dhe kërkimeve të një personi. Ka një dru, ka një dru, që jam shë. Dru, pika, pika, dru, dru, më bush ishulli. Shkojmë të e një të themje gjyshe më shumë, është 84 vjeqarja që është kampione e shejtarisë. Që ka ndodhë është që thotë që... Kuptohet që kjo vjen nga një vend në Indi, është Johri, i cili sakën është një familje patriarkale, femrat nuk kanë shumë drejta. Në këtë rast kjo i ka rakë shtu si mshefta, si shme thonë, në moshën 65 vjeqare, është qëndra të tamar, i ka rakë në 65 vjeqare për herë të parë ka shë gjytë. Edhe ka po që ka përqy shumë. Moshën 65 vjeqare, ka shumë. Plumin e pare ka qëtë në moshën 65 vjeqare. Edhe pas, mani ka fillu krejt, tu i qillu për shumë të 10 pik tu i bu. Konstant, ka qenë shumë i sakë. Ka po sakë, është. Po, si që për të regën, ka qenë shumë e friksume për i familjes, s'ka budzu, atër, po thonë, në vendin për i ku vjen, e kanë edhe, është shumë, shumë e rëndë për familjen edhe nëse del jashtë shpisë, se le mu me bëhet e që ka të tilë. Po, mani, ka fillu, ka pasi shumë e sakt, edhe familja vete ka pasi po fiton medalje, ka për ushpi medalje, edhe e kanë... Ka fillu, ka po friksaj. Po, dhe, vashtështë, edhe kanë fillu me ndihmu, kanë fillu me përkra, edhe në këtë rast që përshojmë, ka shumë medalje të fituara, këtojnë medalje të sa... Po, vashtë. Edhe ta është ka fillu, po që ka përshetë rrët 150 medali ka të fitume. Edhe që ka ndodhë është që ta është 84 vjeqare dhe ende vazhdojnë, po që ka përnë interesant është që ka marrë ta është femra tjera
të lagjës vetë, se që jetrojnë ofër, dhe po i ushtërën. Dhe që kemi grupin e shëjtaris, grupin e femra shëjtaris të indis. Është të shmi dhe njerë që kur nuk është vonë me fillu, diçka 3-6-5 vjeqare ka fillu për shrojmë, ta që i ka bo 20 vjetë në karirë në shëjtari edhe është 8-sak, 150 medonje, plus po kontribuën të këfemrat e tjera. Ja, po, super, është që fa njëri shumë e mirë, bashkë më lja për shtypje, një gru kështë, bashkë më të unë për shtypje. është interesant lidhja mes armës, e cila me të vërtet nuk të pëlqenis, po historia e kësoj po të bënë me të pëlqy, sepse shpeshe kemi atë mos pëlqimin e ndaj shqitarisë, se mas diçkoj e të tilë, po historia e kësoj po të bënë me të pëlqy edhe kur përshe me armë dur. Po, kërë i shojnë këto, aty në qyshë është, këto e në me aerë, këto revolet, edhe në rrasë ndodhe i kam i asi pluma shumë dvegjel, këto e në shumë strikt vetëm për punën e saksis, jenë dvome, kështë që pra po duket shumë interesant, kështë një gjyshe shumë ashtu gangster. Gangster dhe shumë një veshë, kip, jashtë, tradicionale shumë, po që aja po lidhën, asë shumë të. E shkojmë të tjetra. Edhe për fund e kemi një video, është e bome nga studio Parallel, që është në Paris, që ka kam buër se e kam buë një video që ka dyso skena frustruese. Për bjerën është qëllë e mishë dhe me të frustru. Dënë që përshamë këtë rast, njëra për momentit, kanë marrë disa momentit ndryshme, që përshamë krekova dhe shla... Sve! Qa me mu? Shumë këtë. Kja ke shumë e mirë. E se si la fritore, ka që ma kishë si tila. Edhe që kjo ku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 k
Gjithçka kishim mu, shumë ndryshme, po edhe video po më qenë që ka realizu. Shumë e mirë. Shumë retro, ngjyra, forma. Pastili, ka pak ashtu. Ok, DVD-s. Pa shmenon që përshkon në qosh. Nuk përshkon. Gjithçka, ka skena ndryshme të arqyr kjo. Kjo është për kush dhe që përnën të na, mund të ashe. E kupton këta që ka i ndonë, në ju bloku kompjuteri në fund. Edhe më karon një erë, e kom lytë, bashkë këta, ama jo kështu në internet, e kom lytë për një me, në Zoom a ishë një, si e kom shti, të lab ka orë, edhe veç kur ka bosh, lup, mes, bashkë, ku pëllet. Edhe kjo është asë njësë të heshë. E po, e ka në realizu shumë vite në interesantë, po definitivisht shumë frustru se kështu, po Po du, bashkë, me të klasë. Po, bravo ju kofte, në ka mohë krejtë në mundi kështë. Krejtë në ka mohë në mundi kështë. Falim diri shumë, shimë nesër. Pa tjetër një mësë. Po shkojmë në Kana, ku ka fillu edicioni 7-10 i festivalit të filmit, njëri prej festivalive më të famë shumë në botë. Do të shohem se qka ka ndodhur në ditën e hapjes të festivalit. U bën 70 vite që kur Franca mbledhë regjisorët e aktorët më të mirë në një prej festivaleve më të njohura të filmit. Festivali Kanës një si më i madhi dhe më i vjetri në botë. Filloi dhe këtë vit me shumë vëmendje nga i gjithë bota. Dita e djeshme ishte para e këti festivali dhe sytë e të gjithve ishë në tapetin e kuqë, ku parakaluan yjet i kinemas, për edhe disa nga modelet më të përfolurat të vitit që shkëlqyen me fustanet e tyre. Por, kjo edicion filloj me një incident të vogël, ku bukuroshja Bella Hadid pati probleme e fustanin e saj, ku ju ekspozuan të mbrendshmet dhe u bëshë njester për fotografët. Presidenti i juris këtë vit është regjisori spanjol Pedro Almodovar, i cili do të shoqërohet nga Jessica Chastain, aktori Will Smith, Fan Bing Bing, Agnes Jowie, Paolo Sorrentino, Meren Ed, Park Chan-wook dhe Gabriel Jared. Ndërsa ajo që do mi pres tëftuarit është aktoria 52 vjeqare Monica Bellucci. Në sy ka rënë edhe afishi, ku organizatorët kanë vendosur një fotografi të aktores italiane, Claudia Gardinali. Ylli i kësaj ngjarje është aktoria Nicole Kidman, pasi ajo në përzgjedhjen zyrtare do të ketë 4 paraqitje në këtë festival. Ka 10 filma zyrtarisht në konkurencë, por 5 prej tyre tashmë janë favorit. Get him inside. Quick! The Bugail, një film trailer me regjitë Sofia Coppola, ku luhen aktorës si Nicole Kidman, Kristen Dunst dhe Colin Farrell.
How did you end up in this place? Drama Wonderstruck me regji nga Todd Haynes, me aktorët Julian Moore dhe Michelle Williams. Okja nga regjisori Bong Joon-ho me aktorët Jake Gyllenhaal, Tilda Swinton, Lily Collins e të tjerë. Dhe filmi You Were Never Really Here me regji të Lynn Ramsey, ku në roli kryesore luajn aktorët Joaquin Phoenix dhe Alessandro Nivola. Ndërsa filmi që hapi mbrëmjen ishte Ismail's Ghosts me regji të Arnaud Displeçin. Me parle pas de Carlota, je veux entendre parler d'elle. Elle est en vie. Palma e Art është çmimi kryesor që i jepet filmit fitues, që shpesh pasqyrojnë ndryshime që ndodhin në botë. Ky çmim u krijua në vitin 1955, duke zëvendësuar Grand Prix D Festival. Festivali i filmit të Cannes mbahet çdo vit në Cannes të Francës, ku shfaqen filma të zhandreve të ndryshme nga gjithë bota. Tradita vazhdojnë që nga vitin 1946, ku zakonisht festivali mbahet në muajin maj, dhe ky festival nuk kishte rëndësinë dhe famën e sotme deri në vitet e 70-ta dhe 80-ta. Drejtori i këtij festivali që nga viti 2014 është emëruar gazetari Pierre Lesquiers, ndërsa drejtori i bordit u emërua Giles Jacob. Në rolin e jurist janë ullur shumë emra të mëdhenjë, por në vitin 1957, aktoria Dolores Del Rio ishte antarja e parë femër e jurist. Festivali Cannes do jetë i hapur deri më 28 maj të këtij viti. Pre festivalit Cannes e kemi një lajmërim për javën austriake të filmit, e cila do të filloj të mbahet që nga sonte në kinemën Cineplex. Kjo javë filmit austriak zgjohet nga 18 deri më 22 maj dhe përgjatë krejt javës shfaqen filma austriak të titruara në gjuhën angleze. Të gjitha filmat hyrja është falas, mirë po juve ju kërkohet që të rezervoni vendin për shkak të interesimit të madh në Cineplex. Kemi reklama, pas pak rikthehemi në studio, do të flasim për garën e grafitit e cila mbahet në Prishtinë, një garë që mbahet në 30 qytete në të njëjtën kohë, e edhe Prishtinën e vizitojnë shumë artistë ndërkombëtar. Pas pak rikthehemi në studio për këtë temë. Emisorisht së bashku, do të flasim kësa here për një garë mjaft interesante e cila fillon në Prishtinë, e cila në të njëjtën kohë është mbajtur dhe të mbahet në 30 shtete të botës. Është gara e artit të grafitit e quajtur Takimi i Stileve. Në studion tonë vjen Agon Gjelili, si dhe njëra prej artisteve e cila është pjesë e grafiti artistëve 60 prej tyre do të jenë në Kosovë. Albin e ka edhe nofë kërësoj të grafitit. Mirë se erdhët, welcome. Welcome, thank you. Albin, Akon nga tregova shumë pak për Takimin e Stileve, si u bë që edhe Prishtina atjetë pjesë e gjithë këture shteteve. Po, pak fat kena pas në shta për dy vite që e organizu me Grilla Art Festivalin. Nga ka bo me hy në atë skenën e këty grafiti skenën e botës, me që vitin e kalu me patëm një artist italian që u realizua e vepra në të sheshi Zahir Paraziti. Edhe nështëta kjo ka u kona i katalizatori që ka bo për me ndodhe dhe Meeting of Styles si këtë vit në Prishtinë. Prishtina është në mesin e 30 qyteteve, ku kjo karvani artistëve ka më dhëtu. Nësënë, para pak kohë e fundit nëse zgaboj ishë në Milano. Mas neve ka me qenë Londra. Utojnë të njëjtit në sëri bashkë, nësë gjitha shtetet? Të njëjtit, mirë po, jo 100% njëjtë, se dikush kanë në angazhime, do me thonë ndronë pak lista. Po, për afërsisht të njëjtit, persona e lënë gjurëm në krejtë të shtete. Po. Ku mbahet në Prishtinë, cila është hapsira që e keni përzgjedhë? Rruga Bena, në fakt të pi janarit, që duhet pa tjetër me përmena, pi janarit jem taku me Komunën e Prishtinës, Drejtoria e Kulturës, kabineti kryetarit, ku i kemë diskutu, dhe me thonë, qysh pëj filimit edhe lokacionës për këtë projekt,
Po është pak i komplikuar logjistika, shumë me kriju edhe komuna u konë shumë jo dakord, po u konë a i shty si kryesor në shtatë, pëse nga kalon me besu që mundu me bo, nga ka jepë rrugën, nga ka mundësu si e shtanën ligjore, se kjo është të ndodhë, dhe me thonë viti parë, në Kosovë me thirë ka të shumë edhe është pak vështirë, që ta është si për leje, si për gjithë shka tjetër. Po, a e keni për apërsirë që ka kanë me... Skicat. Po, skicu, a e keni po a skicat apo jo? Do të atë qësë dhe albina për punimin e saj. Mu më kanë dërgu disa skica, po nuk shatë da është me, që me thonë, 60. Ose i këshëm diskutu krejt, ose asë një, nëse kësha të regu, se... Në është albin nga të regonë pak për pjesën e saj, do të apësë që ka të të bëjnë në Prishtinë. So what are you going to paint in Prishtina? With your crew, full color crew, what are you going to do in the Pristina part of the graffiti art? Vex and me, we are going to paint something like a character. Mm-hmm. We will try to make a Teresa mother. Albin bashkë me njërin prej miqve të grupit soaj, Vex, do të provojnë të ndërtojnë një karakter, do të provojnë të vizatojnë në nënën Teresë. So. And Vex makes some letter in 3D, mm-hmm. Very organic and geometric and graphic. Mm-hmm. And together we try to have something very very colorful and very different, but it's go together. It's make. Në Vex do të bëjë një pjesë gjeometrike, cila do të lidhet, do të jetë me ngjyra, thotë, do të jenë ndryshe të dy punimet prej njëra tjetrës, po të dyja do të lidhen bashkë. I want to go back to the beginning. Graffiti art is not the choice of everyone, and you sometimes you are not allowed to do it in most of cases. So how did you start it with graffiti art? Po pse si ka filluar me graffiti art, sepse shpesh graffiti artistët janë të rizikuar, sepse ata dëshirojnë të bëjnë punimet e tyre edhe në vende ku nuk janë të lejuar. So, I met Vex, who painting 15 years ago, and I met him 2 years ago, and he teach me to spray, and we sprayed together 18 months ago, and I teach very, very far. To spray with him, and 1 year we are going in San Francisco for the first time for the meeting of San Francisco, and each weekend we are painting together. Pra të regon se gjithka ka filluar me një takim me Vex, i cili ka inkurajuar të bëj me spray hapsira dhe ka filluar të mësoj shumë shpejt të realizoj punimet dhe tani pëlqen shumë, realisht ata do të marrin pjesë edhe në San Francisco në një punim së bashku. Do të thonë, besoj në gjitha këto vendet cilat janë në listën e vendeve ku mohet takimi i stileve. Kanë arritur artistët të tjerë në Prishtina, po ende janë duke arritur së cili prej tyre? Ta është arriti një. Ta është arriti, se telefoni sa po të bëri, pak vibroj. Po, për në është të jënë të ardhë. Faktë, shumë pak kanë me mejtë për nesër, edhe di një informacion që një prej artistëve është shqiptar që jeton në Gjermani, kur ka një për Meeting of Styles, nuk ka mujtë me besu dhe ka thirë në telefon, me më siguru që është të ndodhë për i me ajo. Edhe ajë nuk mundet më artë Prampton, se është në punë, krejt diska tjetër punën. Sa po të kryin punën të Prampton, në aeroplan më rinë natën këto edhe të shtunën, do me thonë, një ditë nuk merë pjesë. Po kem qenë fleksibil me që nuk ka më rëndësi a vinë për hapje, a vinë gjysore mas hapjes. Në cio për 3 ditë këta kanë me përfundu se cili veprën e vetë, edhe ato 300 metra që janë në muri kanë qenë, kanë më shëndru në vepër edhe po besojmë që ajë shtegu, kanë me qenë shteg turizmi, tash jo veç një shteg i rrugës bej. E cili ju patë mbushme, reklama, të lojdojshme, shumë kompanit cilat kanë mujtë e kanë shfryzu këtë hapsirë për reklamat e tyre, do të mbulohet me artë kritë kësi përfaqe, do tjetë atraktive. So ko, 2 ditë do të zgjohes dhe besoj nuk do tjetë vetëm vizatimi pjesë e kësaj nxarje? Të premëtën në ora 2 e kemi hapje në zyrtare. Aktiviteti fillën me vijat e para, kësha me thonën, të vizatimeve, mirë po paralel ka me pasën beatbox
Beatbox është një lloj që bojnë me gojë muzikë. Kam e pasën hip-hop, rap, thjesht janë qëtu subkulturat që shkojnë si pako. Dhe me grafitin. I want to ask you if you ever made an illegal graffiti, because here this is very legal, when you travel to the legal part, did you ever made an illegal graffiti? Not me. No, no. But this is many graffiti illegal, sepse këto kultim i takimit të stileve është shumë legal dhe organizohet, por graffiti artistët e kanë atë tendencën që të bëjnë edhe graffiti illegal. Do të ketë Kosovar në mesin e të gjithë artistëve, sepse po ju japët hapësira ndërkombëtarëve, besoj edhe Kosovar të menzi po e presin. Na ndërkombëtar që i kena dëshira pse kemi bëu këto është kjo. Me këta artist që i kemi thirë 50 gati të hujt, ndërkombëtarët kanë me napru, kanë një recet të tynën, se cili e ka. Teknikisht këta tonët kanë me përfitu shumë, përveç rezultatit që kemi pas final, artist të ri, prej atyne që kanë apliku, ju në pranu 8. Për Kosovës, 8 nëse t'ga bëjmë, më në 9 më konë. Asë një nuk u refuzu, krejt këta që nuk ju në konë është atë gatshëm për me au besu murin, ju në fut në një program që është workshopi, ku gjatë 2 ditve kanë me pas shansën me mësu prej artistëve tjerë. Ma me përvoj, si kjo që e ceki, një takim ja kanë ndru mënyrën e të vizatumit, dhe njëjtë mundet me ndodhë për ta. Artist, ata janë me vizatu din, po tash kam ju ndru pja akuarelit me sprej ose diqka. Dhe me thonë, teknikisht kënë me majt një workshop për këta trit, po dhe 8-9 për i tyne kanë me pas hapsirën e vetë. Êshtë të vapër për të gjithë të tarë mundën me ardhë me i shiku gjatë kretë kohës sa po realizohen kretë punimet? Po, nga i Hall of Fame, që i thonë, kam u konën, i hapën, murin mundën me ullë aty me i pa, po gjithashtu edhe aktivitetet, me thonë, muzikë, valzim, breakdance, që i thonjë, pop dance. Kanë më konën si aktivitete ansore, ku njerët rruga B, 3 dit, jo veç për 3, po për familjar, për fmi, për krejt, kanë më konën shumë interesant. Dhe më pastaj, jo veç për 3 dit, më pastaj, dhe lesa këto grafitis që ndojnë atëve për gjithë vizitorët që ju bjenë rruga ndi, kam e qenë beso një pjesë atraktive e Prishtinës, kënë ndryshimve. Prishtina pëndrën, po për dit ma ma me vlera, po kryen, jo rrima, po si para disa viteve kemë pas shumë zhonglerët e parë që ka ndalë të tash është për një tendencë për me pas të street art ma shumë. Kjo i bënë mirë, se na kemë artista me bëllak, me që dhe jashtë, edhe si vjetë kemë pas qef me i dërgu dhe im 5 vende i kemë pas të rezervune, në fakt, për me i dërgu artist tonë. Janë zgjedhur edhe nga Kosovë? Të rezervune vendet. Kush i qënë këta 5 artist, është problemi ministrisë që nuk e ka mundësu me i që. Ministria e Kulturës... Do të gjeni pas vendet të rezervuar, apo nuk ju kam përkro? Ministria e Kulturës konkretisht nuk nga ka përkro. Në qëtë pikë, nësa... Cile të kishin pas shansën që të utojnë e vërë kretë? Po, ka qenë një shansë mirë, për nuk do me thonë që nuk kemë bo era tjera. Nga këtë vit i besu Ministrisë Kulturës nuk në mëncoj. Vizin tjetër nështë të nga qënë vetë komuna e Prishtinës. Ma korekti me ta, po është me i kry do pun të artistikisht të këti nivelli. A gojnë, që ka kam ndu me Guerrilla Art Fest, a kam mbojt këtë vitë? Po. Kur, në cilën pjesë të vitit? Planifikojmë diku në 7 orë, nuk kam u kone normal, nuk kem kapacitet me bo diqka ka shumë të madhe, po na me Guerrilla prap tentojmë në shtak në sasi pak, po kualitet me pasën në aktivitetet. Do t'jem këto gjithë vetë, organizata jo njëm përkushtum për këtë artë në apsira publike, ose s'ka lidhe me artë në apsira publike, është me bo Prishtinë më duke ma mirë. Graffiti artë është sinonimi lirisë, shprejhjes, kështu që Prishtina e meritanë me pasën edhe këtë pjesë më në asaj.
Faleminderit shumë, shumë suksese. Besoj që keni me u kënuar që krejt gjatë këtyre ditë dhe bashkë. Thank you for being here. Thank you. Derit, prej nesër në ora 2 në rrugën bë, do t'i gjenit gjitha këto aktivitete, derisa ne do t'i kthehemi një temë tjetër sociale, e cila flet për një shprehi shumë të keqe të qytetarëve të Kosovës, të cilët e shfryzojnë hapësirat të cilat nuk duhet të shkelen për t'i shëndruar në rrugë ose në shtigjet egra, në vend se t'i shfryzojnë shtigjet që vetë se ekzistojnë kudo në për qytet ose në përparqet e Kosovës. Pse e bëjnë një gjë të tillë, pse kanë shëndruar në shprehi një gjë të tillë qytetarët e Kosovës? Kosovës na shpjegojnë sociologët në vazhdim. Interesante tendenca e njerëzve me ecë rrugëve që i krijojnë vetë e jo rrugëve cilat vetë janë krijuar. Shkojmë ta shohim arsyen pse. Në pjesën më të madhe të vendeve të botës, rregullat e komunikacionit respektohen nga shumica e njerëzve. Mirë po, në vendin tonë, për shkaqe të ndryshme, shumë njerëz zgjedhin të krijojnë rrugët e veta, duke mos respektuar normat dhe edukatën qytetare. Hapja shtigjeve të reja edhe respektimi të tyre, domethënë që tema e këtij diskutimi, domethënë ose domethënë më mirë mos respektimi mjaftueshëm i tyre, që del me qenë pak a shumë shqetësuese. Në aspektin psikologjik, domethënë nuk ka ndonjë korrelacion specifik, qoftë me personalitet të individit, qoftë me karakter, qoftë me sfore të qoftë, domethënë nuk është që mundem me karakterizu njerëz për atyre që kanë më shumë predispozita me respektu rregullat e komunikacionit dhe atyre që kanë më pak. Kujtoj se ajo se sa respektohen, domethënë rregullat e trafikut, kryesisht varet prej faktorëve individual, mas ne varet prej gjendjes, domethënë një famyre disponimit bazik, morit bazik që e ka individi në situatën specifike, do të nëse është sa do pak i rritum, nësi stresum, nësi qka të qofë, të ndonë me zjedhë, më thonë, rrugë cilat jenë matë shkurt, atë mund shumë. Mësë mi respektu do të gjitha shenjat, gjitha regullet e komunikacionit. Më pas taj, fakti që shtigjet, do më thonë, shtigjet e këmsorve, do më thonë, janë relativisht të reja, sikose ato, do më thonë, në situatë cilat e në borë lati vështreja, do më thonë, merë kohë me u adaptu me, do më thonë, me shtigje të reja. Arsyet për të kaluar më shkurt në një rrugë mund të jenë nga më të ndryshmet. Dikush dëshiron të ruaj energjin, e disa të tjerë janë me nxitim për të arritur në vendin ku janë nisur. Po, zakonisht, do më thonë, ka të dëshim me shfitzu, po, shak të jeta njeri e përmbohat për një grumbull ditësh dhe kohës, ne? Qatë kërse nga koha, kërse nga jeta e vetë, kështu që në nga pe arsye, për shumë, është edhe kjo, që ose dhe me arri diku ma shpejt, nga një nga vetë në ndije ti, ne? Në botë ka praktika të ndryshme për krijimin e rrugëve të këmësorve. Disa parqe në Kroaci janë lënë të shtruara në baltë, që ato të shkelen nga njerëzit për të parë se ku kalojnë më shumë. Kjo ndodhë për një arsye, sepse në vendet ku njerëzit ecin më shumë dhe krijojnë rrugicat e tyre, si kur këto tek ne, atëherë shteti intervenon për të i shtruar ato në trotuare. Këtë gjë po e shohin të arsyeshme edhe kosovarët. Disa prej tyre mendojnë se në rast se një rrugë është e kalueshme nga shumë njerëz, atëherë duhet krijuar kushtet që ata të ecin në atë rrugë e jo diku tjetër. Unë sot se i këmëra ma shkërtë është se jenë pak përbut, nërsa arsua pëse njerëz mendojnë që i vinë ma përbut, kësoj rrugë këto është se është kriju shtego. Kam fillu disa persona me ecë, pas taj është kriju shtego dhe mendojnë që i bjanë ma letë. Po mendoj shkon në rrugës nështë edhe komuna me investu me bani shte këtu, me shtru me kocë, ka se një pjesë asfalti, ju kishë në dy mund shtetare. Por ambientalistët mendojnë se devijimi apo krijimi i rrugëve në hapësirat e gjelbërta vetëm e dëmton vegetacionin. Gjelbërimi përveç që në komunë e Prishtinës e në basë edhe në gjithë Kosovë u shkatru mjaftë e shkatruhet, atëre edhe kë bari atje që është praktisht me gjenë për di kulturë, shkelet ven e pa ven. Shpesh edhe bëhen stazat tegra. Dhe këtu qytetarët kryesisht i binë për këpës i shtetë populli, edhe faj kryesisht e rështetarë. Një për të di kultura për shumë Prishtinë,
edhe ata kur të shofin, diku se vazhdimisht, përvazhdimisht që të takat të mira, për shkurt, ja të duhet me bas tazën me me zabën e me gjyra leca, edhe mësë me damtue të zonën natë gjanë të gjelbrimit në të pjesë ku kalinë qytetarë. Shau një gjelbrim, na mëngët gjelbrimi në qytetë, si të mësë gjelbrimi i lartë, shumë i dëbishëm, se përdojnë oksigen, po edhe bari, edhe të gjelbrimet të ullëta, dhe më honë përvesë gjënë dekorative, kanë, dhe më honë, kontribuojnë në ambjendë. Për fund të këti emisioni e kemi lënë rubrikën Libër si çdo tanë të tjetër, në kuadër të së cilës rubrikë kemi zgjedhur librin Fjalor pramur tre gjuhësh nga Jean-Claude Corbel, për cilin më shumë informacione kuptojmë bashkë nga kronika që sjell Gonxhe Gërxhaliu, me cilën edhe e mbyllim emisionin për sot. Shikim të këndshëm dhe mirëmbëjtje. Qoftë për shikuesit e Ekran Kosovës, kemi përzgjedhur një fjalor, tre gjuhësh, pamor, i cili është shqip, anglisht dhe italisht. Është i shkruar nga dy autorë, është autori Jean-Claude Corbel dhe Ariane Archambault. Fjalori është i ndarë në tre seksione. Në seksionin e parë është tema ose përmbajtja e librit, pasaj është seksioni i dytë ose pjesa kryesore ku paraqiten ilustrimet edhe përshkrimet apo termet adekuate nga tre gjuhë për secilin ilustrim, dhe është pjesa e fundit apo treguesi në fund ku mund të orientohemi për termet të cilat mund të jemi më të sakt se a janë ato termet adekuate për ilustrime apo jo. Nuk do të thëtë se duhet përdoret vetëm për ata të cilët e studiojnë një objekt ose diçka që ju intereson ose prej profesionalistëve. Ky fjalor ju shërben edhe njerëzve të cilët hasin gjithçka në jetën e përditshme, në bim, kafsh, objekte, veshje, kuzhinë e tjera. Nga njëherë, janë disa gjëra që i shohim për nuk e dim termin adekuat i cili përdoret për atë ilustrim, e nga njëherë e dim termin, por nuk e dim se si duket ai objekt apo gjëra tjera të cilat i përmendëm më parë, e ky fjalor ju shërben që të jenë më të sakt dhe më të qartë rreth pamjeve apo edhe termeve që kanë dëgjuar më parë. Thamë se ky fjalor përbëhet nga 17 tema, do të thëtë fillon nga astronomia, toka, bimet, bota e kafshëve, njeriu, ushqimi dhe kuzhina, shtëpia, pastaj ti bësh gjërat vetë dhe kopshtaria, veshjet, artikuj dhe stolisje vetjake, artet dhe arkitektura, komunikimi dhe automatizimi i punës së zyrave, transporti dhe makinerit, energjia, shkenca, shoqëria, sportet dhe lojra dhe në fund është treguesi i termeve. Fjalori pamur tre gjuhësh është hartuar në vitin 1982 nga QA International dhe tashmë është bërë njëri nga librat më të shitur në botë. Është i përkthyer në gjithsej 26 gjuhë dhe janë shitur në deri në 10 milion kopje. Edhe pse titullohet fjalor, pamor, tre gjuhësh, do më thonë, pse e shohim titullin fjalor, nuk do të thëtë se është i ngjajshëm me fjalor tjerë që jemi mësu derim tash me i gjetë në për librari, apo edhe i kemi në shtëpi tona. Këtë fjalor e bën me udalu vetë fakti që i ka 35.000 fjalë në se cilën gjuhë, ka rreth 6.000 ilustrime dhe 600 fusha tematike të cilin detajisht e trajtojnë me terme adekuate në se cilën gjuhë. Është një fjalor i veçantë që rallëherë gjendet, por që na shërben gjatë gjithë jetës.